Familja e këngëtarit të ndjerë Shpat Kasapi ka njoftuar për Sport Media se ka qenë iglitare drejtori sportiv i Milanit, personi kyç që bëri të mundur kthimin brenda pak ditëve të trupit të Shpatit në Maqedoninë e Veriut. Iglitare ka ndërhyrë personalisht për të përshpejtuar procese të ndërlikuara që lidhen me raste të tilla në Itali. Shpat Kasapi ndroi jetë në Bergamo natën kur kishte mbërritur në Itali, ndërsa më pas trupi i tij u transferuar në një spital të Milanos për analiza, obduksion dhe procedura të tjera ligjore, të cilat zakonisht marrin shumë kohë. Në rrethana normale, kthimi i trupit do të zgjasë ndjeshëm më gjatë, por fal ndërhyrjes së iglitares, procesi u përmbyll vetëm brenda 4 ditëve, duke mundësuar që i ndjeri të prejë në Tetov të dielën e 30 nëntorit. Vëllai i Shpat Kasapit, Albin Kasapi, shprehu mirënjohje në familjes përmes një deklarate për Sport Media. Këto janë ditë dhimbje të mëdha për familjen tonë. Falenderojmë të gjithë ata që kanë qenë pranë nesh në këtë humbje të rëndë. Dua të shpreh falënderimin publik për iglitaren, bashkëkombasin tonë që i bëri të pamundurën dhe ishte faktori kyç që trupi i Shpatit u kthye në kohë rekord në vendin tonë. Na është gjendur jashtëzakonisht shumë dhe e vlerësojmë pa mas për këtë mbështetje, tha Albin Kasapi për Sport Media. Familja ka thënë se ndihma e iglitares ka qenë vendimtare në këto ditë të vështira, duke lehtësuar një pjesë së barës emocionale dhe procedurale që përjetuan pas humbjes së madhe të birit të tyre. Shpat Kasapi ndroi jetë mbrëmjen e të martës në 25 nëntor pas një arresti kardiak në Bergamo të Italisë. Nga krahu tjetër, iglitare tregon se do të vazhdojë që të mbështesë shqiptarët me sa të mundet për te angazhimit dhe gjithë barës së tij të Milani, atje ku është drejtor sportiv dhe ku kuqezind ka një presion të madh për të marrë rezultate të mira dhe për të fituar titullin kampion në këtë sezon. Edhe kjo fal punës fantastike të iglitares, pasi Milani ka ndryshuar shumë fytyrën dhe është pranë një tjetër arritje të madhe historike. Prandaj arritja e iglitares në këtë postë kaq të lartë është një krenari e dyfisht për Shqipërinë, duke ditur se sa bën ky person për të gjitha figurat shqiptare kudo ata jetojnë, pavarësisht nëse janë apo jo në Shqipërinë zyrtare.